Thuje. Ty do të them të parës, mos ke Me. I, po ja, po kështu s'rri. Po unë mirë, manipulator mirë. Di mirë, si dush di, vetëm ma thuj. S'bli dot. E ce, s'thuj tani, ose lërë Është për gjithmonë. E dija që ishe fut këtu, e dija, ndjeja, urdhro, që i qetë. O, sa më pëlqen ky xhupi. Edhe mu shumë. Edhe mua. Ble sa pashi sot në mëngjes, po ishte kështu jermë edhe thash, Angelo, çfarë po mendon se të ndërpreva fjalën? Kisha përshtypjen se këto ishin për shotsa, po po çfarë mund t'i mbushim? Me atë rozën. Po, atë mendova. Me këtë? Po. Angelo, çfarë the ti një gjë që ndërpreva unë dhe fola për keqin? Serioze, jo tani ideja është që nëse jeni, domethënë, kam përshtypjen të bëhet rivotim për lider. Mm? Kam përshtypjen të bëhet rivotim për lider. Mhm. Për të mos i dhënë rëndësi fare gjës. Kthej më mirë. Ë? Unë shkoj për Loren këtë javë. Edhe unë. Kam një arsye pse nuk të votova herën e kaluar, megjithëse fola diçka me Byrazerin. Kë votove ti? Armirin, prapë. Se duhen mbajtur balancat me Amerikën. Ishte shumë shpejt për mua të ta jepja votën ty, nuk besoj, nuk e kam bërë kot atë lëvizje. Kurse unë mendova pa lidhje atë javë, këtë javë nominimi me, me një buxhet shumë të shumë të vogël, që jam e sigurt që të ketë të njëjtin buxhet do kemi edhe këtë javë. Edhe unë besoj se ti ma vlerëson shumë që dy ide t'i kam prishur, të kam dalë nga parashikimet. E para për të dalë më vete dhe e dyta për liderin që s'të kam dëgjuar. Jam i bindur që ma vlerëson. Ti? Unë i thash Kristit që të votonte Loren, Jo, ai ti e edhe hapi Lorenz. lojën. Ë? Ti edhe Lorenz, Po, nuk edhe Kristit. po, jo, jo, i thash Kristit që të hapte lojën. Thjesht nuk e mendova që E mbylla unë atë. Ë? E mbylla unë atë Jo, se jo. po rria në kam, do ta hap. Jo, jo, thash Apo këto jo? më duket e kanë bacën diku këtu. Mbas kësaj? Jo, shpirti Jo, mbas s'ka prit. lidhje. O, me një Edhe firmë, mandej. mandej, pak. Baça e tyre është është kjo bluja. Është bluja e topit, e keni parasysh godinën blu ku është xhiruar Më lër të flas. Ah, okay. Jo, Ah, këtë okay. s'e di. Po. Po e njoh Se shumë e mirë ambjente. godinën. Kam përshtypjen. Unë, Edhe a të kaloj mandej nga ana tjetër, ju a tregoj me. Ose te pjesa sipër parkimit, Ti ke ndoshta presje. dalim, mendoje. E ke parasysh oborri sipër parkimit? Në një hapësirë të vogël Ajo aty ju kanë lënë. Ajo me xham. Jo, jo, nuk i kush i le ata po, të shkojnë.